E di çfarë po mendoja të gjithë këta njerëz të pasur, disa fëmijë prej të cilëve kanë vendosur të ndjekin universitetet përkatëse, të zhvillohen vetë dhe të bëjnë në fund të fundit sukseset e veta. Dhe sa bukur kur të trupit të tyre, dhe sa bukur në fakt kur shohim shembuj të tillë, edhe sa bukur kur shembuj të tillë i shohim edhe në Shqipëri apo jo Arjo. Pikërisht për diskutuar për këtë tematik kemi tre të ftuar, tre personazhe të rëndësishëm tani më për ne, sepse kanë sjell një nismë shumë të interesante. Sikurse është dritarja e mundësive. Kështu quhet kjo nisëm, po e prezantojmë mikeshën ton Isida Molla Ymeri që është sot me ne si studente kësaj here. Isida, mirëmëngjes. Kam më kjo nisë. Ke rol tjetër, e? Ta mam rol tjetër. Kënaqësi e imja gjithmonë. Edhe për ne po ashtu, Francesca Kordalli, gazetare, po edhe studente njëkohësisht. Mirëmëngjes, Francesca. Mirëmëngjes, Francesca. Dhe Kristi Mukollari, po ashtu student. Mirëmëngjes, kënaqësi t'ju kemi. Futbollisti kombëtare. Futbollisti kombëtare të tjera. Përtej kënaqësi edhe me Kristin që kemi sot në program. Për të folur për dritaren e mundësive, sigurisht kur e dëgjuam si nisëm, na bëri përshtypje dhe patjetër që kishim dëshirë ta diskutonim edhe më shumë këtu në program. Çfarë do thotë dritarja e mundësive dhe si u krijua kjo iniciativë, si erdhi kjo iniciativë? Dritarja e mundësive si fillim u krijua nga një lëndë mësimore, nga një grup të rinj. Çiko Francesca, po së doli gjumi. Ti flet edhe ti edhe për komunikim, nga zërin e ulët ashtu. Edhe gazetare, kaq. Pik. U krijua nga një grup të rinj dhe më pas me kontributin që ata dhanë, kjo nismë mori për masat e tjera. Po çfarë u krijua? Që ta nisim nga fillimi. Okej, dritarja e mundësive u krijua për t'i dhënë më shumë mundësi të rinjve për punësim, trajnime, workshop-e të ndryshme. Duke marrë parasysh faktin që të rinjt nuk është se kanë shumë informacione mbi çfarë ato Tirana ofron, ne vendosëm që të marrim këtë iniciativë duke i dhënë atyre mundësive dhe informacionet e duhura që atyre i nevojiten për të zënë një vend pune që në profesionin e tyre. Flasim këtu për të rinjt të cilët janë të gjithë që kanë mbaruar universitet apo jo. Për të shtuar këtu në fakt ne nisëm e zgjodhëm të bëjmë diçka për Tiranën, por nuk e dinim se ku ta drejtonim fushatën tonë. Ndaj për këtë realizuam edhe një anketim, ku të rinjt shprehen interesin më të madh në drejtimin që ata donin të shikonin se çfarë Tirana, por edhe Shqipëria ofron në drejtimin që çfarë ofron në zhvillimin profesional të tyre. Ndaj edhe ne në bazë edhe të anketës edhe të analizës që bëmë tej, menduam që kjo është drejtimi që duhet i jepni fushatës. Ne jemi 36 studentë dhe fokusi i kësaj fushate janë të rinjt. Pra është një fushatë që ndërtohet nga të rinjt për të rinjt dhe fokusi është zhvillimi profesional. Dhënia e gjitha mundësive që Tirana, por edhe Shqipëria, sepse nisin një projekt për Tiranën, por në fakt ne duam ta shtrim për te Tiranës, duam ta shtrim në pra, gjithë Shqipërinë. Pra duam ta hapim më shumë se një dritare. Duam ta hapim më shumë se një dritare ose atë dritare që kemi ta kemi për të gjithë. Ta zmadhojmë gjithë me leje, pa leje. Dhe po. Po. Dhe këto do jenë mundësi të ndryshme si punësim, praktika, trajnime, seminare të ndryshme të cilat vlejnë për zhvillimin e tyre profesional. Duam ta shohim pak edhe nga afër se si funksionon dritarja e mundësive që keni krijuar juve. Megjithatë për ta sqaruar edhe për publikun i Sida, çfarë do të thotë që ti kthehesh në ekran kësaj herë si studente në këtë panel? Në radhë parë unë jam shumë e lumtur një herë që jam pjesë e tyre, edhe jam pjesë asaj shkolle, atij universiteti. Unë kam qenë në katër fushata të tjera, por kam qenë si ambasadore, pra i kam mbështetur studentët. Ndërsa këtë vit, duke qenë se edhe unë studioj për shkenca komunikimi, shkollën time të tretë. Shkolla e tretë, Isida vazhdon të studioj, dhe sa mirë se jeni shumë të bukur, po pse komunikim se ti komunikimin, o e ke ti komunikimin ose ka njëri? Po, në fakt nisi nga, se është dhe marketingu, kështu që nisi nga panajirin. Në momenti që unë me Eraldo mbarova panajirin në qëshor, i thash unë në shtator shkoj në shkollë. Edhe nisu kështu si me shaka, në më të shumë dhe kam pa shaka. Dhe ashtu ndodhi vërtet. Më pëlqen, po, dhe kështu ndodhi vërtet, do më thënë, mua më pëlqeu shumë organizimi, më pëlqeu shumë komunikimi që unë kisha me klientët, kështu që ishte një fushë që unë vërtet e gjitha shumë mirë veten. Edhe doja pse jo t'isha edhe njerë në bankat e shkollës, jam shumë e lumtur që kam një klasë të tillë, isha mësorë gjithkohës që isha me artist, më pas në shkollën tjetër isha mësorë që isha me njerës që ishin kështu me ligje drejt e drejt, sigur se ju ta i kanë të gjitha nga pak, nga të dyja.
Edhe jam shumë e lumtur që kësaj radhe jam unë një studente po njësoj si ta. Më pëlqen shumë. Në një formë edhe ambasadore ama. Edhe ambasadore. Domethënë vjen në një farë forme si e barabartë midis të barabartëve, po nga ana tjetër edhe kontributi. Kam qenë gjithmonë pas kuintave, nuk kam dashur kurrë që të dalin për këtë video, në për këtë foto, thjesht sepse nuk doja ta afishoj si një gjë e imja, por duke qenë se njerëzit na njohin, dua realisht që njerëzit ta kuptojnë dhe ta marrin vesh që kjo nismë është vetëm e studentëve. Dhe është realisht një nismë shumë e bukur. Unë kam qenë në fushatat e tjera dhe të gjitha kanë qenë jo për turizmin, jo për kulturën. Dhe kjo gjëja që më pëlqen më shumë tek kjo fushat është që të gjithë ne ja bëm pyetjen vetes në radhë të parë. Çfarë na mungon neve? Çfarë i mungon të rinjve shqiptar? Pra, duke nisur që nga unë, mundësitë. E kupton, domethënë, mua më është dashur të luftoj shumë, të shkoj në teatr për rreth 2 vite, okay, për te i faktit që unë kam qenë e talentuar edhe Agroni më ka marrë nga shkolla dhe më ka sjell në teatr, por jo të gjithë kam qenë një në 1000 dhe jo të gjithë kanë këtë fat. Kështu që dia sot është informacioni. Kur ti ke informacion, kur ti di çfarë mund të bësh. Të gjithë rinjt janë gjithë kohës me telefon. Edhe kjo është një mundësi shumë e mirë. Kjo është një mundësi shumë e mirë edhe për bizneset në fakt, sepse ne i kemi ofruar bizneseve sigurisht pas një lloj page, pas një lloj kostoje. Që ata, sepse është edhe për bizneset e vështirë të gjejnë staff, të gjejnë njerëz të kualifikuar. Pra në një farë forme, çfarë po kuptoj unë si publik në këtë moment që po e dëgjoj këtë bisedë është ju keni ndërtuar një urë lidhse midis biznesit dhe studentëve, të cilët janë gjatë një faze të përfundimit të shkollës, të studimeve të tyre ose i kanë përfunduar studimet. Në fakt nuk do fokusohemi vetëm tek studentët, do fokusohemi grupmosha janë është që pas, do të thonë që nga mosha 16 dhe në vazhdim, pasi ne synojmë që t'i drejtojmë të rinjt jo vetëm në universitete, por edhe në shkolla profesionale për të gjetur një profesion, apo edhe në trajnime apo seminare të ndryshme, apo dhe kurse specifike në profesione të ndryshme për të zhvilluar në atë drejtim. Konkretisht, Francesca, unë si i ri, 20 vjeçar në këto momente, po e dëgjoj këtë bisedë së bashku me familjen time, konkretisht çfarë duhet të bëj unë për të marrë dhe për të qenë pjesë e kësaj nisme? Duhet të bëj një aplikim, duhet të futem online. Ja, duhet të futesh online të faqet tona. Po, cilat janë këto faqe? Në web dhe në Instagram, gjithashtu dhe në Facebook. Mjafton që të googleoni dritarja e mundësive dhe do t'ju hapen të gjitha mënyrat për atë komunikimit. Dhe çfarë ndodh në këto hapësirë? Pas në ato do aty afishojmë domethënë mundësitë që ne kemi siguruar deri më tani dhe aty ju do gjeni veten. Ku domethënë çfarë dëshironi ju? Dhe cili që do të bëhet pjesë. Në fakt si do të organizohet? Duke qenë se jemi në kohë pandemie, si da duket pak e vështirë që organizime të tilla të realizohen? Po, ne jemi munduar duke qenë se janë studentët vetë, duke qenë se edhe unë jam një studente vetë, jemi munduar të heci me hapat e tyre, të komunikoj me gjuhën e tyre. Pra të gjithë të rinjtë sot komunikojnë nëpërmjet telefonave. Kështu që nuk kam pse lodhen, nuk kam pse pyesin andekte, thjesht mund të googlojnë, mund të hynë në web dhe mund të shohin mundësitë që atyre intereson, në fushën që ata kanë interes. Apo përgatitje në fund. Po, ne jemi takuar shumë pak bashkë, të më thënë jemi takuar njerë, 5 veta njerë. Gjithë kohës bëjmë mbledhje në classroom ose në Zoom, varet se sa veta jemi, dhe kjo ka qëndë më thënë pak e vështirë, sepse kur nuk je fizikisht. Por që mendoj që njeri është si ajo plastelina, që çfarë do që ti ndodhi, unë mendoj që e gjenë si gjenë, kështu që dhe ne kemi gjetur formë. Pandemia të regoj më së mirin që format mund t'i gjejmë. Kristi, kush mund gjej vetën në dritarjen e mundësive? Që do të thotë, sigurisht ne përbal kemi 3 student të komunikimit, por nëse unë jam një student e ekonomista, a mund të gjej një mundësi të kjo dritare? Gjdo kush që kërkon një mundësi e ketë këtë dritare të hapur. Në gjithë loj fushë, në gjithë loj trajnimi dhe drejtimi që a i do të gjejë mundësit. Por kjo do bëhet falë bashkëpunimeve që ne do duam të kemi me biznese, institucionet ndryshme dhe këtë kërkojmë nga këta. Pasi website-i jonë është ndërtuar për 2 drejtime, një për të rinjtë. Pra mund të aksesoj edhe biznesi, mund të aksesoj edhe studenti. Po, nga ana e studentëve apo të rinjtëve ata kanë mundësin që të kërkojnë. Apo edhe të aplikojnë, pa patur një mundësi aty. Ne më pas bëjmë drejtimin në varësi të
kërkesave që na vijnë nga bizneset apo mundësitë që ata ofrojnë, ne i bëjmë drejtim. Tinder i punës. Po e mendoja ndonjë pas TikTok aplikacione dating. Dhe ti je bën ndërmjetësin. Po, dhe nga ana tjetër janë bizneset pika kryesore që ata çfarë ofrojnë. Dhe aty kanë mundësinë që t'japin çdo lloj mundësie si punësim, trajnime. Ka realizuar, rezultuar në një bashkëpunim një suksesshëm deri tani dhe dikush ndoshta ka gjetur tregun e vet të punës? Ne kemi bërë dje për dje. Po, dje. Kemi bërë hapjen, ndërkohë që kemi 2 muaj përpara që kemi bërë një punë përgatitore paraprakisht, shumë studime, shumë përgatitje se si do ta realizonim këtë projekt. Dhe është shumë e bukur kur shikojmë paraprakisht të rinj që shkruajnë për na mbështetur si projekt. Interesin që ata kanë, që tregojnë se duan të zhvillohen profesionalisht, duan të kërkojnë mundësi, pra të rinj duan. Por duan edhe një hapësirë se ku mund të gjejnë këto mundësi, ndaj edhe ne këtë po synojmë. Dhe dy vajza kanë. Dy vajza kanë bërë për një aplikim, por ka bizneset tjera që kanë shkruar. Pra në vetëm 24 orë i keni marrë 2 aplikimet e para. Si emocion i madh informuar sepse kam parë emailin, por këtë kam informuar grupin, ndërkohë ka pasur gjatë natës, por edhe ditëve të kaluara kemi pasur gjithë aplikime. Edhe nga ana e të rinjve, po edhe po. Ka pasur edhe studentë të tillë që nuk kanë dashur as të kërkojnë mundësi, por duan të mbështesin. Bëhen pjesë. Me artikuj, për shumë, dje ishte një vajzë që ishte gazetare, ishte studente e gazetarisë. Francesca dhe ka quaj? Francesca në kemi pjesë grupit dhe shumë të rëndësishme. Për ishte një jashtë grupit tonë që kërkonin... Ishte dëshirë të flisnin për ju. Duan të bëhen pjesë e grupit tonë. Dhe unë ofrova pasi website-i jonë, do ketë edhe një seksion dedikuar edhe për artikujt ndryshëm për zhvillimin profesional dhe e i thash patjetër që mund bësh pjesë duke kontribuar në artikuj. Një hapësirë pastër për gjithë ata që kanë dëshirë të punësojnë. Një hapësirë pa kostë që është shumë e rëndësishme. Dhe sidomos edhe për bizneset. Në ditët e sotme kjo është gjë e rëndësishme, domethënë njerëzit edhe kur kanë një kosto sado të vogël gjithmonë bëjnë një step back. Kështu që e qenë se Arion fole për pastërtin, ta ja. E lidhe bukur. Ne sigurisht do të vazhdojmë të flasim për dritaren e mundësive, po tani po ju japim edhe ju një mundësi që të kujdeseni për veten tuaj. Rosan SHPK, një kompani prej më shumë se sa 20 vitesh në tregun shqiptar, tregton produkte të shumë llojshme në fushën e higjienës dhe bukurisë personale me çmime të arsyeshme dhe konkurrente në tregun shqiptar të markave Piero dhe Genera, të njohura në të gjithë Evropën për cilësinë e tyre. Keni patur një ditë të ngarkuar? E kemi patur. E kemi patur një ditë. Jo gjithmonë, po e kemi patur. Një ditë ku prania e mikrobeve të ndryshme është hasur në çdo sipërfaqe? Jo në çdo. Këtu në fakt i marrin plurat me çdo. Jo në çdo sipërfaqe se qëndroi pjesërisht i veshur, po në disa sipërfaqe po. Sapuni i lëngshëm Genera me vanilje, mjalt dhe glicerin është ideal për larjen e duharve dhe të fytyrës me veti ekstra ushqyese duke dhënë butësi dhe aromë. Unë zakonisht produktet e Genera i provoj, po ky sapun s'ka muj, s'ka muj për të larë duart. Ju mund ta gjeni në çdo pikë shitje me 8 lloje të ndryshme dhe këtë sugjerim e kam edhe për të ftuarit tan. Patjetër ta përdorni se është i mirë shumë edhe ai banduar të shumë kënaqësi. Se ti si ta dim që je edhe gocë punëtore shumë të parë në karantinë që ke treguar se me shpinë gjera raportet e mira. Shumë mirë. Për dritaren e mundësive do të vazhdojmë do të flasim. Patjetër. Dritaren e mundësive.com. Pikom, por në këtë moment do të shkojmë në pak publicitet, apo jo, dhe rikëthejemi për sërisë bashku. Jemi rikëthyër prapë në program për të folur për dritaren e mundësive që me sa duket është kryuar nga shumë mundje. 36 dëgjova, se të pak të më shumë atha Kristi, 36 shqiptarë që keni arritur një në ratë për... Shqiptarë, që e cështë atë eksoj që keni arritur në ratë për të bëni 36 shqiptarë bashkë. Shqiptarë kanë qarë botë. Dhe kanë qarë dhe shumë gjera tjera, po... 36 të rinjë, 36 studentë... Sa vajza janë në total? 32 vajza. Fakt, jemi dy grupe studentore, që prerë të parë edhe unë njohëm, edhe kjo ishte sfidë më vete, për sfida me madhe ishte që ne jemi online. Dhe 36 studentë, unë mblodhën ide, kanë qenë rreth 200 ide në Mosgabon, që përfunduam në një ide të vetme. 200 ide? Wow! Dhe më pas e ristrukturuam, e analizuam se si do dilnim dhe
Po si vendosët pikërish për këtë në 200, se mund t'ishtë nda ato 190 të tjera të shumë të mira. Kërkojmë njerë falje pedagogës tonë, Etira Malit, që nga ka duruar, se të kesh 36 mundjet të ndryshme dhe, se okej, ne ishte ndryshe, pa ju që nga duron të tërve, do me thënë. Unë e falenderoj shumë, është një nga pedagogët të thoja të preferuarat mijat, dhe... Ajo ka insistuar gjithë kohës, dhe më thënë, ajo nga ka drejtuar se ku duhet ishte ajuj që duhet të rritë. Kështu që përveç studentve që gjithë kohës, edhe është bukur shumë kur ti, e vetë mja gjyshja e nëtërës të gjithë kohën, është që ti nuk duhet i vrasësh i detë, sepse ne ishim 36 veta dhe të 36 kishim i detë ndryshme. Dhe të 36 ta bënin. Po, dhe të 36 të bënim, problemi ishte që ne votonim, po pra për idet tona, për idet e njëri tjetrit, edhe kjo është një sfit shumë madhe për të zgjedhur atë ide që duhej. Pra të lihet egoja më njëm, po që të vendoset si objektiv kryesor e mira e përbashkët. Po, nuk ka është ideja e Kristit apo e Franceskës apo e Sidës, jo, kjo është ideja jonë, pavarësi se kush e ka ndonin tem, pavarësi se kujt ishte ajo ide që u hopë në... Unë thash, gjëja më e mirë që bëm ne, dhe mendoj që ka qënë një nga gjërat, nga gjitha fushatat një zgjedhje shumë e duhur, që pyetën vetën në rrath parë, që qëfar i mungon studentve. Kështu që kjo ka qënë një sfidë, do me thënë, shumë e madhe, duke qënë se ishim dhe online, edhe gjithë kohës me ato të shkruar. 36 shqiptarë që shkruaj dhe bërtasin në qatë. Ajo që nga ka ndimur është strukturimi që kemi për grupit tonë. Funksionojmë në departamentet ndryshme, kemi një menaxhim kryesor, dhe se cili ka detyrat e veta. Pra, keni një menaxher kryesor? Po që është Kristi. Pa dyshim e gjitha bëhet nga gjithë studentët, dhe mbështetja, më thënë, është një dita një që... Të zgjodhën apo u vetë zgjodhët, ali, se Shqipëri fillojnë këto problematikat? Ishtë, u zgjodhën, fakt, me votime, ishte edhe i Sida, ishte edhe unë, Unë doja ti që e dorë për këtë fakt që thashë në fillim që nuk doja do më të që të afishoj si e Sidës, sepse realisht unë e shoh vete dhe... Apsi që në konkurencë me Kristin do më të njështë të si emra alternativ? Jo, ata më zhjodhën mua, edhe bërë një zhjodhë shumë të zgjuar me idejnë që dhe të më shfrytëzonin, duke që të jam dhe po. Edhe kjo mua më pëlqeur shumë se ishte një idejë të asha, do një shfrytëzoni, ja? Por, unë e mendova pak gjatë edhe në dark mora Kristin e thash Kristi jo, nuk duhet të bëjun, sepse nuk duhet të afishojt si e Sidës, edhe përndaj nuk kam dalës në video asë në foto për qënë sa më mbrapa dhe për t'ja dhe në vërtet vlerën, sepse unë e kam parë vërtet se sa studentët kanë punuar. Edhe unë nuk jam shumë diktit pas telefonit, edhe kur më vinin ato 200-200 në sashë, shtopi që ashtu më. Që në më njëzi, deri në orët e vonat në natës. Vetëm komunikojnë. Jam vetëm komunikime në grupet në WhatsApp, por edhe në platformat e tjera funksionojnë. Ti si e lidhur, do me thënë. Se nuk do kishe pas kohë për dyqin. Nuk e ndihemi lidhur, brenda gjithë mesajtëve. Mund kjetë mesajtë të të duaj. Jo, di shfar po mendoja, Kristi, Francesca dhe Isida, për studentët vendosen abonem me çmime më të lira, kanë po themi tarifa për të cilat mendohet pak që kostot të jenë sa më minimale. Në fakt, a u desh që të shfrytëzohej paraja për të kriuar një aplikacion të tilë, qfar kostosh ka patur? Ne kemi njësër gjithë shka nga zero. Kemi shtrydhur njëri tjetëri. Kemi shfrytëzuar gjithë mundësit tona, se cili ka nga një lidhje. Unë kam shfrytëzuar kompaninë ku punoj, të gjithë kemi kërkuar, në faktë, shfrytëzuar, kemi kërkuar. Shfrytëzim jo në sensi negativ, në sensi negativ. Dhe ajo që farë kemi marë përgjigje është padyshim një mbështetje shumë afrë dhe shumë mirë, si nga nga bizneseve për edhe të rinjve. Cilët kanë ofruar një mbështetjet pa diskutushme dhe jom larkë se në hapjen e fushatës patëm 150 të registruar që morën pjesë në prezentimin e parë të fushatës son dhe aty kishim, sepse fushata jonë është funksionore dhe me andë disa ambasadorve, kemi shumë figurat njohura publike, por edhe të aktorët ndryshme të përfaqësuesve të bizneseve, institucioneve të ndryshme, cilët kanë shprehur shumë interes për të na mbështetur, por mbi të gjitha për të mbështetur të rinë të cilët kërkojnë mundësi. Dritarja e mundësive, apo jo? Dritarja e mundësive.com që mund të gjenë... Ndërkoj që një dritarje të vogël ju e japim dhe ne si mundësi, cila do ishte thirrja që do të bënit në këto momente, ndoshta për të rinë, ndoshta për bizneset? Në fakt është dritarja e parë që në hapet nga ana e medjave dhe ju falenderojmë për këtë.
Që nga ne e tutje do kaloni në shumë televizione. Po, unë për e të parë në jetë kam kërkuar të dalë televizor. Dhe më pëlqenë kjo që. Se gjithmonë më kanë kërkuar kësaj rrave, kam qenë unë ajo që kam kërkuar një hapësirë, po, për dritaren e mundësive. Pa më rakë, nëse do jeni te Wake Up-i. Ajo që farë kërkojmë ne është që përvese, duat sqaroj dhe këtë që buxhetet tona kanë qenë zero dhe janë akoma zero. Gjithçka është ndërtuar nga energjia dhe motivimi apo dëshira jonë për të punuar mbi këtë projekt. Por nuk mjafton. Nuk mjafton pasi lënda përfundon në fund të shkurtit dhe ne duam që ky projekt të vazhdojnë vazhdim dhe të jetë një dritare vërtet mundësish për të rinë. Ndaj dhe do kërkojmë që institucionet të na ndihmojnë në këtë aspekt për të patur një vazhdimësi. Francesc, si ishte i gjithë procesi, tani që është finalizuar edhe website-i është në përdorim për shumë aplikantë, dy janë bërë pjesë, po të tjerë kanë qenë, apo jo që kanë... Jo, dy kanë fituar punën. Në 24 orë. Kanë fituar punën. Se, këtë aplikuar kanë aplikuar më shumë. Okej, okej, sa bukur. E pas jeni kërër me sukses, do më thënë, pjesën e partë të misionit të tuaj. Si ka qenë energjia, atmosfera edhe puna deri në finalizim? Tani, se çdo energji, kur shikon një punë, që jep mund dhe lodhje dhe shikon në fund të që finalizohet, kënaqësia jonë ishte tepër e madhe. Dhe tani shpresojmë që kjo nismë të vazhdojë më shumë, që kënaqësia jonë të jetë akoma dhe më e madhe dhe të shohim më shumë studentë që zënë një vend pune, që marrin një rrok të tyre dhe mbajnë veten e tyre në fund. Ti jeni ju ata që krijoni mundësitë. Jemi ne ata që krijojmë, ja u japim ato mundësi. Isit, ti ndoshta ke pak më shumë kontakte se sa të rinjtë e tjerë. Sa do t'i shfrytëzosh kontaktet e tua që dritarja e mundësive të ketë më shumë jetë gjatësi? Unë deri tani i kam shfrytëzuar të gjitha, edhe e thash dhe pak më përpara që jam e lumtur, nuk kam kërkuar për gjërat e mia personale, ose as për biznesin tim, dalje në TV apo ndonjë nder. Po për këtë e kërkoj me gojë hapur, e kërkoj me gojë hapur sepse unë mendoj që e ardhmja e këtij vendit janë të rinjë, edhe nëse të gjithë do e mendonin kështu si unë, sepse të gjithë e kemi filluar nga hapi parë, askush nuk ka qenë në këtë eksperiencë si që jemi sot, pra nuk e ka pasur këtë eksperiencë. Unë e them edhe në teatr, e them gjithmonë që të rinjët duhet i mbështesim, sepse ata janë ardhmja e këtij teatri, kush do kërcej kur t'i ke unë? Kështu që nëse e mendojmë të gjithë kështu dhe nëse jemi pak më mendje hapur, nëse jemi pak më... 58 vjeqe kishe ti, të pak të në mbaj më mendje. 58 vjeqe të mbaj një karikës. Teatri ashe kishte 58 vjeqe. Kjo është arsua pëse unë jam e lumtur për këtë nisëm edhe që jam pjesë e saj, nuk jam ambasadore si që kam qënë në 4 fushatat e më pashme, sepse është vërtet një punë mjaft e mirë dhe që do toja është një punë mjaft cilësore. Edhe mbi të gjitha, jam shumë e lumtur që të 36 janë tashmë që ne e vendosim që të ishte dritarja mundësive ideja jonë, që të ishte kjo nisëm, janë të gjithë në një mundje dhe askusht të me thënë nuk del jashtë fokusit, po janë të gjithë për një synim. Kështu që më vjen shumë mirë dhe do i kërkoja të gjithëve që nga biznese deri tek të rinjtë shqiptarë që ta kuptojnë që e ardhmja e këtij vendi, qoftë edhe që thonë, e se këta të rinjë gjithë kohës në celular. Po, ata të rinjë që rinjë gjithë kohës në celular, ne nga bënë webin për një avë, ata të rinjë. Kështu që njerëzit duhet të jenë pak më të zhuar të themun, që t'i shfrytëzojnë këta të rinjë. Energjit e mirë. Po, t'i shfrytëzojnë në kuptimin e mirë. Sepse energjia që ka një eri nuk e ka kur një person që është ezauruar sa do eksperiencë kënë. Kështu që nësa ata do din t'i marin më të mira të rinjve, unë mendoj që... Dhe t'i implementojnë në ambjende ku është edhe eksperienca, pa dyshim. Sepse i riu prandaj shiet me dyshim, në thonjë, sepse nuk ka eksperiencë, por nëse t'i integron në një bashkim me... Por nëse t'i e ke energjin e mirë që t'i mësosh edhe ati ato kleçkat e punës, si themi ne, absolutisht që do... Ne do hecim hapa gjigantë. Dhe gjithë të rinjë që do të aplikojnë, jam i bindo që do të gjenë shumë vënde pune, përveç se në teatr. Se nuk e lini vëndin një të njëtë. Ma ndërë më reta. Teatrit e të duar së bëndë, do të asë një gjë, se nuk e të gjithë penalizuar shumë. Tjetër ishte venduar, ndërko akoma nuk ka një informacion për teatrin. Ja.
Kinemat janë hapur, ama. Kinemat janë hapur. Nuk duhet t'ia di. Kam hallet e mia. Të lutem më lire hall. Kam vetëm dritaren e mundësive për momentit të tjera. Kam rafa. Për t'ju zgjidhur hallet mund të shkoni dritarjaemundësive.com, se mos e shkojnë mundësive. Mundësive. Nëse e googëlloni, ju a korrigjon Google-i, nuk është problem. Me siguri që po. Për të gjetur edhe ju mundësin tuaj, flasim për të rinë në këto raste, ose për bizneset që duan të bëhen pjesë, edhe në fund të fundit të shohin se tregu i punës është shumë më shumë se sa vetëm ata njerëzit që kemi rreth e për qartë. Pyetja e fundit, nëse më lejon, deri në çfarë moshe është i riu? Dëgjoj, me kështu me statistika me teori rame është 25, por dëgjoj, në momentin që ka dëshirë, ka dëshirë modern, për të punuar, unë mendoj që nuk kam moshë. Nuk kam moshë. Mjafton të doj të punoj, mjafton të doj të bëj diçka të tjetër. Pra, shumë mundësi për të gjithë atëre. Why not? Jo vetëm për studentët, që ka një mundësi për të tërë, edhe një 30 vjeçari i cili mund të jetë në një profesion të caktuar, nëse googëllon tek ju mund ta gjejë. Mund të doj të bëj një punë të dytë të tretë, ndoshta e gjen veten në fushën që kërkon. Super. Në dritaren që qenë aty është edhe për, si thuash, jo detyrimisht për njerëz që kanë mbaruar shkollën e lartë, apo jo, është edhe për persona që kanë një zanat, pa. Si themi neve. Apo që kërkojnë të bëjnë pjesë e një zanate, apo të fillojnë një zanate. Pra... Do të bësh bojaxhi, do të bësh berber, do të bëj jo, se duket po janë profesione që sjellin shumë të ardhurë. Tani, për te shakas, nuk e di sa kohë kemi. Si trajnime, kemi dhe pak fare, po. Okej, super. Një profesionist në fushën e, nuk di, avokatis, do marri 4-5 vitet e para, 6.000 lek rrok maksimumi, një hidraulik për 10 minuta që më ka ardhur në shtëpi kam 50.000 lek. Që apri dy herë kështu ose gjysë të çesë vështime. Do me thënë, nëse e bën atë gjë në ashtu 4-5 herë në ditë, merë shumë më shumë, kështu që në njerë du ta kemi fokusin edhe të profesioni pak në praktikë. Po, prandaj ne kemi shkuar në bizneset të ndryshme, sepse bizneset të ndryshme kanë probleme me stafet dhe duan staf. Problemi është që të gjithë e gjejmë stafin që duam, asistentin apo me mik, financieren, apo e gjejmë, Arioni, këti ndo një person që është vajzë e mirë, që është, këshu i gjejmë ne njerëzit, sepse shkon edhe pak me mirëbesim kjo gjë. Dërsa këtu është më ndryshe, këtu e kanë të gjithë mundësin të gjejnë një vënd që ju intereson, të aplikojnë për atë vënd pune, dhe pse jo të luftojnë që të ambajnë atë vënd pune, sepse kjo është me rëndësishme, ne vërtetja japim mundësin. Por se cilin nga ata janë ata që do të mbajnë këtë që. Sigurisht, realiteti jonë a qënë të mendojnë vetëm për një punë, por Francesca tha diçka në lidhje me trajnimet, çfarë do të thotë? Do më dhënë do ketë trajnime për ata që duan të... Po, pikërisht nuk do ketë vetëm vende pune, por nëse ti dëshiron një profesion, ne do ofrojmë trajnime, prandaj dhe po bëjmë dhe kontratat të ndryshme me biznese, edhe në universitetet të tjera, në universitetet cilë do ofrojnë jo vetëm vendin e punës, po dhe një trajnim, një praktik, që ata të mësojnë dhe më pas të fitojnë vendin e punës të cilën përsëri do ja ofrojnë ne. Gjithmonë pa kosto. Do të bësh berber. Pa kosto. Do të bësh berber, ta kanë berberanat e tyre ku janë të lidhur që do të çojnë praktikantët për shkak. Dhe nga ana e bizneseve dhe nga ana e të rinjve, kostoja për të aplikuar apo për të përfituar është zero. Mjafton, ne duam të bëhemi një urlisë. Interesi jonë është që të rinë të përfitojnë nga këto mundësi, ndaj duam të përfitojmë mundësi nga bizneset dhe nga ana tjetër t'ia ofrojmë të rinë. Zakonisht shqiptarët kur shohin mundësi të tilla thon kush hilja këtu, po nuk pas ka një hile, pas ka vetëm mundësi. E vetmja hile është që ne jemi 36 veta dhe koha jon ka shumë vlerë. Kështu që kjo është vlera që ne i kemi dhënë, qoftë rinve dhe qoftë bizneseve. E kanë paguar me kohën e tyre. Koha është ajo që vlen më shumë, kështu që koha e 36 studentëve besoj se mjafton. Mirë, po nëse ju të 36 mund të jeni të punësuar të kësaj ide biznesi, sepse nëse kjo ide biznesi, sepse sot është një startup, që ta vazhdojnë. Mund të jeni ju të punësuar. Ta vazhdoni dhe urojmë vërtet që kjo të jetë një dritare mundësish për gjithë ata të rinj, apo jo detyrimisht që duan të gjejnë në fund fundit veten në tregun e punës, po urojmë që të jetë një mundësi shumë e bukur edhe për ju në të ardhmen dhe që të vazhdoj sa më gjatë. Hidraulike. Ishte dashur të bëjmë dy kurse specializime me shit duart e kuruara. Tipike hidraulike. Si kam kështu të rrjepur të detergjent. Ju falenderojmë shumë që keni qenë me ne. Faleminderit shumë për atë mundësinë dhe hapësirën. Edhe i ftoj të gjithë të rinj që
të regjistrohen në dritaren e mundësive. Jam e bindur që kështu do të ndodhe dhe do të jenë të shumë ata të rinj që do duan të bëhen pjesë, po urojmë vërtet që të shumë të jenë dhe bizneset që do të drejtohen pikërisht tek dritarja e mundësive. Faleminderit Francesca, faleminderit edhe Kristi që ishit për herë të parë në programin ton. Isida, bashkë sigurisht do të shihemi shpesh. Po. Si gjithmonë. Si gjithmonë, Isida është shumë dimensionale. Ne kështu e kemi përfunduar edhe këtë pjesë.